4 muaj pas futjes në Big Brother, Erjon Velia e merë vendimin e papritur ndaj Monika Lubonjës. Monika Lubonja është nga banoret e para të futura në Big Brother e cila tashmë ka 4 muaj qëndrim brënda. Aktoria e njohur krahas angazhimeve filmike. Në teatr ka lënë dhe punën e saj si këshilltare e bashkisë së Tiranës. Ko më parë në media u raportua se përkundër që Monika vazhdon të jetë në loj, paga si këshilltare po i hecën, por si që duket, Erjon Velia i ka marrë një vendim edhe këtë e ka zbuluar Olti Curri. Si pas ti, kryetari i bashkisë ka ndërprerë pagën si këshilltare Monikës, pasi e njëta prej 4 muajsh nuk ushtron këtë detyrë duke qëndruar brenda shtëpisë së Big Brother. Nuk dihet nëse së njëjtës do t'i vazhdoj kontrata pas daljes dhe ndërprerja është e përkohshme. Kjo mbetet për t'u parë në ditët në vijim kur formati të ketë përfunduar.